Me kryetarin e Drenasit, sa jeni të kënaqur qytetarët e Drenasit? Unë nuk kam pas raporte të mira, deri me vdekjen e vllavt. Po në vdekjen e vllavt, më ka mujtë. Dhe unë jam qasi tipi që e pranoj kur të mush, unë nuk kam fol me to. Mirë po ajo, po burr, u çua në varrim, u ardhë edhe dy herë a tri me po, edhe foli aq fjalë të mira për vllaun, edhe me një farë mënyre ma ka mshel gojën. Nuk jam i kënaqur me punën e tij, po në realitet ma ka mshel gojën edhe nuk kam qef me marrë ma tepër me to se më duket që po flas kundër vllavit tim. Faleminderit, e kuptueshme. Përveç kryetarit Ramiz Lladrovci, Drenasi, viteve të fundit po karakterizohet ose është në qendër të vëmendjes të mediave edhe me konvertimet në kishën e Llapushnikut. Qysh e shihni? Është Ramazan, fort kisha fort punë shumë, po pak po, është problemi, aja mas pari nuk është kishë, po është objekti i fesatit. Kur u nis në fillim unë e kam quajt. Qysh po menon objekti i fesatit? I sherrit, i fesatit, i politikave të poshtra antishqiptare, edhe përçarës i shqiptarëve. Sa ki argumente për... Kam argumente shumë, unë kam qenë kryetari i Bashkësisë Islame tre mandate në Drenas, edhe sa herë kanë tentu me dallavere, edhe sot s'ka leje të ndërtimit, edhe ata kanë bo kërkesa, herë ipeshkvia, herë ai farë personi, herë ata, herë ata, po në realitet, nëse del që edhe sot ka leje qaj objekt, unë ku të më takoj njerëzit do të më shtynë fytyrë, që kanë bo dallavere po për leje, as për tokën, as për ato, kanë bo dallavere nëpërmes këtyne pylltarisë, ma shkurt një farë dallaver mas dallaveri ka shkuar, edhe personi që e ka nis, ai personi që e ka nis, unë e njoh bukur moti. A s'u nis pi ja. Këtyne pi organe fetare? Ja, atë personi ja ka nis, ai ka menu si ka marrë papa në Llapushnik mi prit ato, as atë personi nuk e di edhe sa o fetar edhe sa ka qenë patriot e sa qysh ka qenë, në realitet ai është objekt që u maru për inati, Edhe prapa tina normal. Ekziston edhe ipeshkvia, edhe disa priftrin. Pse sa patën inati? Po, është problem, jo, është problem, problemi është me bo përçarje. Problemi është me qase. Nëse maruhet kisha ku ka katolik, unë jam si besimtar, me shku me i nimu na musliman, se janë numër më të vogël edhe, na ka hije me shku, mu më ka ndodhë për shembull gaz, kom shku në Gllogjan të Pejës, kam dëshmitar Skender Hoxhën, epror ushtarak në FSK, jemi shku bashkë në Deçan, jem nalë, jau kom bo për haj, edhe, jau kom lon ni bakshish, për haj që po maron kishën, sa të janë katolik.